Përshëndetje të përzamërta për gjithë juve shikues të emisionit Privemi Mbrëma dhe Mirë, se po takohemi, shpresoj që jeni mirë dhe jeni të ufladit paksa në këto temperatura shumë të larta. Pa unë burko vazhdojmë me materialin e parë për mbrëmjen e sotme, po ju premtoj që do t'jetë një edicion flak. Ka vetëm pak ditë që ka përfunduar një operim në zemër. Mirë po falë Zotit, ai sot është shumë mirë dhe mezi po pret të rikthehet me projekte muzikore e edhe me koncerte. E kam fjalën për Berkanin, i cili flet sonte ekskluzivisht për kamerën e Privez dhe gjendjen e tij momentale. E ndjekim bashkë në vijim. Vetëm pak javë më pare patëm të ftuar në Prive për një mal me plane që Berkani kishte për rikthimin në muzik me kohë të plot pas një shkëputje viteve të fundit. Do me thonë, puna nuk të pret. Këngëtarin ndezi motorët për të qenë pranë publikut, me gjithat befasishëm, diçka doli rrugës. Rreth 2 javë gjysmë më parë, ai postoi një fotografi në spital, ku la të nënkuptohej se po i nënshtrohej një operacioni në zemër. Pasi falë Zotit, gjithçka ka shkuar me sukses, Berkani po e merr veten. Mirë jam, mirë, tashmë mirë, sepse në të vërtetë kalova një periudhë shumë të vështirë. Ah, pikë së pari kisha dashur mi falëndëru krejt ato njerëz, edhe nëpërmjet Instagramit, edhe nëpërmjet telefonit që më kanë thirrë, që më kanë marrë telefon, që më kanë shkrujt, nëpërmjet shokëve, familjarëve që mi kanë përcjellë të falat. Me qindra njerës, s'ko mujt njo ka njo me ju përgjic, mirë po, mirë më ka bo ajo interesimin dhe i me e që u konë prej dashamirve dhe nuk thojnë kotë në këto dite shifët njeri se sa dëshirot, sa duhet. Edhe jo më falëndëru shumë njerës Zotit, pastaj familjes që ke pranë me edhe kretve, atymve që nuk umë lanë vetë në këto momente, tashmë shqyqyr Zotit ma mirë jom, edhe në pa tjetër e kom të e mira me shku. Trupi gjithnjë jep shenjat kur diçka nuk është në regull. Edhe Berkani prej disa muajsh kishte nuhatur që diçka nuk është mirë. Aktivitetet që dikur i bënte pa problem, tashmë vështirësuan në mas të madhe. Po, simptomet muj me thonë ose shenjat, fillun mu bo 2 mujt e fundit për shkak që fillova ma shumë mu lofë. Edhe në aktivitetet sportit që i kisha futbolin që e luj, edhe gjatë në i mramjeve që kom pas, sidomos mramjen e fundit që isha te matura e mesës teme duës, ku mas kongës tret, edhe pse kishim musafire speciale që kënoj atë natë, ku une deshta që me përshëndet me disa kongë, po e pash mas kongës tret që mu nuk kisha fuqi edhe unjërsita edhe me ta pa frym, edhe urgentisht nesër me të shkova e bona e KGN, pastaj e bona e hon edhe aty dul rezultate që e kisha pa tjetër mu operu, u operu diagnoza ke valvulat e zemrës, po nuk ke e thjesht përshkak që u hekën ato, u vnu një valvul artificiale edhe do të marrë masa matë sigurta, matë kujdeshme për to njetën që kom mi pas, mirë po s'do me thonë që kom me hup ka energjia, mirë po me një kujdes shumë matë madhe sukur një njeri normal që duhet me pas një jetë. Intervenimet shëndetsore nga fytyrat publike mbahen shpesh sekrete. Disa zgjedhin që t'i ndajnë ato me publikun pasi gjithçka mbaron mirë e të tjerë asatherë. Berkani, që para hyrjes në operacion, në një periudhë sfiduese për të edhe emocionalisht, situatën e ndau me të tjerët. Nuk është gjithçka vetëm një artist kur të bën këngë ose kur është moment e happy me postu diçka. Lajmi hidhur ke, do me thonë nuk keni seni mirë, po tash është një vërtet që nuk disha që shkon me dalë nga sala e operacionit. Për që ata e kisha si një përshëndetje speciale, për kret, me thonë që unë e po hy, edhe automatikisht u kuptu që kisha nevoj për lutjet e njerëzve, jo vetëm fansave, po edhe kretve ata që s'ko mujt njo ka njo mi marë në telefon. Edhe keni fotografi ndoshta që ajo më ka majt mu, që ato lutjet
që jënë shku të zoti do me thonë dashti që me më këthy prapë në këtë jetë, unë e pak si hajgare, me që filova mi thonë ti kisha bo dy kanë nga një mas një, nuk kisha bo qas, nuk kisha fol, sa që operova tash, ta kisha dit isha operu ma herët, pak si hajgare, si unë gjithë që bëja hajgare. Mirë po keni përshëndetja ashtu pak ma ndryshe, dashta mi informu, mirë po ta dini që e kini venin të une, veçan, dhe ishta që për juve me pranu vetëm këtë intervise, ku në fundit s'po postoj kurgjo në Instagram, s'po shkruj kurgjo, mirë po kësi radhe më gushtut shumë, po isha pa tjetër që Klan Kosovës mi u përgjish kështu. Intervenimi në valvulat e zemrës nuk është as pak i letë, vështirësit për gjatë kësaj sfide kanë qenë të mëdha. He ka shumë përshkak që dynatët e para në intenziv që isha, isham në bikqyrje të mjekve dhe kretë spitalit mu i me thonë, sukur edhe të mkjerve, jo vetë mu. Mirë po ishte shumë vështirë sepse aty që kur zgjova, kur i qela sytë, u përbalova me një diçka shumë ndryshe, ku kisha intervinime shumë në trup, ndërkune varën e kom 18 cm zgjatë, dhe më thonë kjo operacion i detë, mirë po gjithë kun kisha intervenime me infuzione, me sene, isha zdi, pa fuqi, pa kurgjo, gjak derdhje, edhe mendova që s'ku me mujtë mi a dalë për po shkurt, po besimin që e kom ndaj Zotit, që është numër një për mu, pastaj vetës, që e kom pa karakter jom inatëshor, ambicios, para kohë u zgjova, u forcova, po vështërsia ka qenë dy natët e para mas operacionit, pastaj kur dola në apartament temën, pak e kisha malet se kisha mundësi mu taku me familjartë, isha pak malet, mu heqen disa sene prej trupit, mirë po mu desht pak ko, njafë, vetëm njafë që mu forcu, po mirë që Zotit. I gjithë ky përjetim e ka bërë këngëtarin e njohur që të reflektoj përsa i përket jetës. Une, u zhgënjeva për një aspekt, u zhgënjeva. Muj me thonë që në fakt po i falenderona Zotit që ma dha mundësin me kom të imia me shku mu operu se kishte mujt me ndodh diçka ma tjetër, ma keqe. Mirë po, isha gati me bo projekte treja, shumë surpriza edhe befasia treja. Mirë po, ku ka konë me shëndeti venin e parë, ka ditë Zotit diçka pse ma ka bo këta, do në thonë për diçka ma të mirë ndoshta. Edhe pse jeta isha lashtë e gjatë, ka ko kur ku me bo kankë. 6 muj duna me pushu, mës me bo sport, zdo me thonë që mës me punu muzikë, po ku me qenë pak kam i bo punt pak ma gradualisht, ma ka dale, me ma shumë pushime, ku me pas vendet të ndryshme ku ku me hecera, libitime, qetësi, relaksim, me muzikë full gjithmonë me energji, se qka ku me qysh bona dhe i mujnë tjetër nuk e di ndoshta si e li diçka shpet e shprejt. Vete me kuptova një sen mas i madha edhe një mundësi Zoti mu këthim këtë jetë, e kuptova që gjithë shka është e reshme në këtë botë, trafina shumë që jo më zhgënjy, kret ma të mundësi të mija që kom i pas, YouTube-i, kanale, gjithë shka jo më palavra, dhe me thëmë kom i po vetës, ata që kanë me pas mundësi në përme televizione me ngu, televizioneve me ngu projektet e mija kanë me ngu, pa e lutë, pa bu asë një farë marveshje, sepse me të vërtetë sot kur po folet për diçka në esërmit po botë ndryshe. Si shëndeti nuk ka, njeri du të me edhash njerë vetën, mas në tjertë, edhe duna mu kujtes, edhe zdo sen që kom me bo vetëm për ata të cilët më dojnë edhe më respektojnë, edhe që nuk janë tratharë, po që janë besnik. Optimist për kundër kësaj sfide shëndetësore, Berkani do të vazhdoj të bëjat që di më së miri me qëllimin e vetëm të jetë pran fansave të ti. Pa tjetër që kom borç fansave, si me muzikë, si në këto raste, mas edhe jo në interesu shumë, që me edhon një përgjigje, mi thonë që i du shumë, edhe shkakt atymve une jom i fort, edhe për i nati kredve ku mu forcu edhe ma shumë, edhe ku me sjell sene ma të mira dhe ma pozitive. Gjithmon tjeni pran meje, sepse ju kom borç shumë sene dhe ju du shumë. Qofte kaluar Berkan, të presim në formë si gjithnjë.